Ose ja ku e keni Mamicën këtu, që është kthyer si hapëse dyersh të pahapura prej vitesh, nga Kamza në Shkodër, me fitore, kuptohet, dhe tani në Kavajë, ku unë për veten time mezi pres ta shikoj ça do dali në 11 maj, aq më tepër, aq më tepër në kushtet kur këneta ia gëlltiti Kavajës mu në thellësitë e zorrëve të veta, fituesin e primareve të gjithë Tiranës. Tani mos duartrokisni se është gjynaf ai i shkreti. Se ai besoi ke primaret edhe përfundoi duke u bluar në zorrët e kënetës që i la me të dy gishtat në gojë demokratët e sinqertë të Kavajës.